Një 54 vjeçare humbi jetën pasi u përplas nga një makinë teksa po tentonte të kalonte në anën tjetër të rrugës. Aksidenti i rënë që i mori jetën gruas ndodhi rreth orës 7:15 në superstratën Lezhë-Tirana afërsisht vend të quajtur mbi kalimin i Batokut. Mjeti tip Volkswagen me drejtues thjeshtin HA banues në Kosovë ka aksidentuar thjeshtin këmbësore AM 54 vjeçare, banuesin e mërdit e cila ka ndërruar jetën rrugës për në spital, informon policia Lezhës. Shtetësi AM në momentin e aksidentit ka qenë duke tentuar të kalojë në anën tjetër të rrugës përmes superstratës. Drejtuesi mjeti të shoqëruar në ambientet e policisë për veprimet e mëtejshme hetimore proceduriale. Grupi hetimor vazhdon veprimet hetimore në vendngjarje për zbardhjen e plotë të rrethanave të aksidentit.